Vrau të birin Gjykata jep vendimin për Skënder Krasniqin. Gjykata themelore në Prishtin ka miratuar kërkesën e prokurorisë themelore në Prishtin për caktimin e masës së paraburgimit kundër të pandehurit Skënder Krasniqi, i cili akuzohet për vrasjen e të birit biznesmen Albert Krasniqi. Sipas mediave kosovare, Skënder Krasniqi, sipas prokurorisë, i rëndojnë akuzat për shkak të dyshimit të bazuar se ka kryer veprën penale vrasje rënd nga neni 173, paragrafi 1.1.3 dhe mbrojtja në pronësi, kontroll ose posedim të paautorizuar të armëve nga neni 366, paragrafi 1 të Kodit Penal të Republikës së Kosovës. Të pandehurit SK, Gjykata i ka caktuar masën e paraburgimit në kozgjate prej një muaji, pasi që e njëjta ka konstatuar se janë përmbushur kriteret në bazë të nenit 187, fragmenti 1 nën paragrafin 1.1. Gjyqtari i procedurës paraprake ka vlerësuar masa e paraburgimit është masa adekuate për zhvillimin e papenguar në këtë çështje penale, pasi që ekzistojnë rrethanat që tregojnë rrezikun se po të gjendet i pandehuri SK, mund t'i asgjësoj, fsheh, ndryshoj apo falsifikoj provat e veprës penale duke ndikuar në dëshmitarët të cilët janë familjarë të pandehurit. Po ashtu, duke marrë parasysh mënyrën dhe rrethanat në të cilën dyshohet se është kryer vepra penale, tregon rrezik se nëse i pandehuri do të gjendet në liri, ekziston rreziku se do të pengohet rrjedha e procedurës penale, thuhet në njoftimin për shtyp. Mëtej, bëhet e ditur se babai i viktimës, tashmë i pandehur, dyshohet se në datën 27 i pari 2021 rreth orës 17 në parkingun e ndërtesës ku edhe ka banuar, nga motive ende të panjohura deri më tani, ka privuar nga jeta djalin e tij, tani të ndjerin Albert Krasniqi, dhe si pasojë plagëve të marra, ai ka ndruar jetë në vendin e ngjarjes. Për këtë vrasje janë dhënë hipoteza të ndryshme, ndërsa xhaxha i viktimës ka thënë për mediat se ajo ishte aksidentale. Skënder Krasniqi pas vrasjes njoftoi vet policin për ngjarjen e rënd. Albert Krasniqi ka qenë martuar me ishmisin e Kosovës Besa Gashi, por që i kishin dhënë fund martesës pas disa krizave në të shkuarën.